Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se takohemi në argument. Fushata zgjedhore e partive politike dhe koalicioneve zgjedhore në garën për fitoren e zgjedhjeve të parakohshme të 11 dhjetorit tashmë ka filluar që nga dita e djeshme zyrtarisht dhe do të zgjas deri më 9 dhjetor. Pra, gjithsej, kjo fushat do të zgjas 20 ditë dhe në këtë garë të gjitha partitë politike para elektoratit të vet do të bëjnë prezentimin jo vetëm të kandidatëve të tyre për deputet, por dhe të platformave të tyre zgjedhore politike. Dhe me pikat e përfshira në këto platforma do t'i paraqesin apo do t'i prezentojmë para qytetarëve si një garanci për një jetë më të mirë dhe një mirëqenie për qytetarin shqiptar në Maqedoni. Për të folur për platformën zgjedhore të dy subjekteve më të mëdha politike parlamentare shqiptare, BDI-s dhe PDSH-s, në studio kam të ftuar përfaqësues nga të dy partit politike, nga Bashkimi Demokratik për Integrim, zotin Arber Ademi. Mirëmbrëma, zoti Ademi, mirë se keni ardhur në argument. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Ndërsa nga Partia Demokratike Shqiptare, kandidatin për deputet në njësinë zgjedhore numër 6, zotin Bardyl Dauti. Mirëmbrëma, zoti Dauti, mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Mirëmbrëma dhe për analistin të nderuarin Albert Musliu. Mirëmbrëma, zoti Musliu, mirë se keni ardhur në argument. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Atëre, zoti Musliu, do të filloj me ju këtë debat, duke qenë se de facto kemi një fushat shumë herët se sa zyrtarisht që ka filluar që nga dita e djeshme, por zyrtarisht prej dje. Me gjitha tonë, në bastë të kësaj periudhe e cila ka kaluar deri më tani, qëfar fushate mund të presim? Pra, sa do merën parasysh si serioze dhe të rëndësishme platformat e partive politike dhe sa partit politike thjesht do të përqëndrohen të këtë bërit fushat në mënyrë demokratike? Unë prej se fushatë do tjetë e ashpër, po mendoj se kësaj radhet e Pala Maqedonese do tjetë edhe ma e ashpër, edhe të shkojtë dherin kostë, si thujtë. Dërse të Pala Shqiptare, varet prej subjekteve politike, sa do t'i imponojnë programet e vetë, sa do t'a rinjë të qenë elokvent, me qëllim që qytetarët, pjesë të atyre programeve, edhe t'i kapin, edhe debatojnë për ato. Gjithë si këtu janë edhe mediat, janë analistet, me qëllim që disa për tyre ma mirë edhe shtjelojnë, edhe të sqarohen, edhe pjesa tjetër është ajo pjesa pak ma e ashpër, pjesa ku sigurisht do të asimilojnë palën tjetër, do të promovojnë vetë vetën si ato ma seriozet, ma të përgjeqmit, ato pretendimet e cileve mbajnë ujë, edhe mendoj ajo do tjetë karakteristike. Besoj se spaku të mediat shqiptare, ashtu edhe raportet të regojnë edhe të komisionin ad hoc se situata është ma profesionale. Uroj që mediat mos këtë periut të shkurtër edhe atë balansin cilin kanë tentu të mbajnë, kush ma shumë, kush ma pak, po ta imponojnë të apin shansë të gjithve, ta prezentojnë vetë vetën, si pas meje vazhdojt me atë tendencën të subjektit politike të ubimeve të mëdhaja, është për mu është pak një formë, ma arkaike forme cilë mundet ka mbajtë në fillim të panvarsimit, po mendoj se si ka një koha, prezentimet e subjekteve politike nuk duhet shumë të mbajnë në për tubime, po ma shumë e takime me qytetarët, në për media, se tubimet zakonisht e ne janë përdor edhe për ta marrë forcën për një kategori qytetarësh cilët zakonisht shkojnë ka ato cilët prezentohen si ma të fort. Po, ka sigurisht që shumë në këtë temë të bisedohet, është ende herët, është fillimi i fushatës, me gjitha të do tjetë me rëndësi edhe ajo pjesa e prezentimit platformave, pra bindja e atyre grupit e njerëzve, le të themi që janë të papërcaktuar, sepse sipas analizave është goxha i madh, por do të kemi edhe argumentet e tjera sigurisht në ditët në vazhdim për të folur për këto, ndërsa sonte do të përqëndrohemi tek prezentimi i platformave të partive politike, pra të BDI-s dhe PDSH-s. Atëherë, zoti Ademi, çka përfshim platforma juaj për shqiptarët në Maqedoni për këtë garë zgjedhore? Sot ju dhe gjithë opinioni jeni dëshmitarë se Bashkimi Demokratik për Integrim edhe zyrtarisht në tërsi ka prezentuar programin e vetë për zgjedhjet e parakoshme parlamentarët përcaktuara për muajin e ardhshëm. Program kjo i cili është emërtuar platforma 2020 bashkëvendosim të ardhmen.
më lejon të theksoj se platforma jonë, programi jonë parazgjedhor është hartuar së bashku me qytetarët, është produkti takimeve të rregullta të vazhdueshme të realizuara në kontinuitet nga Bashkimi Demokratik për Integrim me gjithë qytetarët e vendit, po gjithashtu janë angazhuar në hartimin, në përpilimin e kësaj platforme edhe profesionist, ekspert, vendor dhe të huaj nga fushat të ndryshme. Sigurisht se në platformën tonë politike përmbahen projekte, përmbahen reforma, përmbahen edhe politika për një mirë qeverisje, për një mbarë qeverisje për mandatin e ardhshëm. Këtu dëshiroj të theksoj se platforma jonë politike, oferta jonë politike për këtë zgjedhje është e harmonizuar në përputhje me strategjinë Europa 2020 dhe Europa Juglindore 2020. Natyrisht se ngërthen veçurit, ngërthen prioritetet e qytetarëve tanë, të vendit tonë për të integruar në Bashkimin Evropian, për të integruar në NATO dhe për të avancuar më tutje barazine plot dhe mirëqenjen për shqiptarët dhe për të gjithë qytetarët. Kur jemi të oferta politike për shqiptarët në Maqedoni, e artikuluar në përmjet Bashkimit Demokratik për Integrim, ajo është integrimi i vendit në strukturët euroatlantike, barazie plot ndëretnike dhe mundësitë barabarta ekonomike dhe sociale. E gjithë kjo nuk mund të realizohet pa avancimin e më të tutjeshëm të përdorimit zyrtar të gjuhës shqipe, pa respektimin e plot të parimit të përfaqësimit të drejtë dhe adekuat, pa konsensus politik dhe pa thellimin e më të tutjeshëm të mirëbesimit ndërmjet të bashkësive etnike në Republikën e Maqedonisë. Kjo do të thotë se duhet të kemi edhe më tutje, edhe të angazhohemi edhe më tutje për një ndarje të drejtë dhe transparente të buxhetit. Kjo do të thotë zhvillim të barabartë rajonal, kjo do të thotë rritje të investimeve, kjo do të thotë ulje të papunësisë, si edhe rritje të cilësisë në arsimin sipëror veçanërisht. Po dëshiroj të theksoj se ajo çka ka bërë në periudhën e kaluar, në vitet e kaluara, Bashkimi Demokratik për Integrim. A është kontinuitet kjo, apo keni diçka të veçantë në këtë platformë? Dëshiroj të theksoj se ajo të cilën e kemi realizuar në të kaluarën, gjatë kohës kur Bashkimi Demokratik për Integrim ka qeverisur me vendin, ka qeverisur me institucionet e vendit, është baze fuqishme për të besuar se oferta politike e Bashkimit Demokratik për Integrim është ofertë kredibile, është ofertë e besueshme, është ofertë atraktive për votuesit, po edhe për gjithë qytetarët të cilët besojnë në dhe përkrahin vizionin e Zotit Ahmeti dhe vizionin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Atëre, le ta dëgjojmë dhe Zotin Dauti, pra cila është oferta juaj apo e Partisë Demokratike Shqiptare oferta për këtë garë zgjedhore për shqiptarët në Maqedoni? Oferta e Partisë Demokratike Shqiptare ngërthehet në kuadrë të marrëveshjes politike që nënkupton mbi plotësim të marrëveshjes së Ohrit në dimensionin politik, ekonomik, social e kështu me radhë. Dhe gjithë këto dimensioni do të jenë në funksion të avancimit dhe kultivimit të drejtave kolektive të shqiptarit, të shqiptarëve në Maqedoni. Leonit konstatoi se marrëveshja e Ohrit imponon dualitet e formulime duale për të drejtat kolektive të popujve që përbëjnë shtetin dhe teknikalitete ligjore që pamundësojnë që një drejt e siguruar, do të thonë, me kushtet jetë e shfrytëzueshme realisht, si për shembull formulimi mbi 20%. Gjithashtu, marrëveshja e Ohrit parashë edhe formulime të rregulloreve shtesë në kuadër të ligjeve që pamundësojnë edhe më ndjeshëm nivelin e shfrytëzimit të drejtave kolektive të shqiptarëve. Dhe gjithashtu, në marrëveshjen e Ohrit nuk janë parapa masa sankcionuese ligjore në kuptim të plotësimit dhe zbatimit të marrëveshjes së Ohrit brenda afatit kohor, i cili ka qenë viti 2004 dhe që nuk është respektuar. Fakti që marrëveshja së Ohrit i ka skaduar afati, ne kemi pasur si nevojë urgjente që këtë marrëveshje ta mbiplotësojmë me një marrëveshje të re politike që do të jetë një kontratë reale ferr ndërmjet dy bashkësive etnike që përbëjnë shtetin e Maqedonisë. Marrëveshje e re që nënkupton marrëveshje e re që zaventson marrëveshjen e Ohrit dhe apo mbiplotëson që mbiplotëson marrëveshjen e Ohrit. Si do ta bëni kuptim
të avancimit të drejtave kolektive të shqiptarëve të Maqedonisë në dimensionin politik dhe ekonomik. Dhe thot, këtë do të bëjmë, ekzistojnë format ndryshme se si do të bëhet kjo, në kuadër të marrëveshjes së re politike, kemi parapa që shqiptarët Maqedonisë të jenë bashkëhisetar në këtë vend, pasi që kontribojnë me taksa, dhe është krejtësisht normale që përfitimet të kenë proporcionale si politike, si ekonomike, në raport me bashkësinë tjetër ekonomike Maqedonasit. Kjo mund bëhet me veto, thot kryetari jonë, zotëri Mendullaçi, në gjithë takimet me qytetarë e ka përmend edhe këtë, që ne ofrojmë faktikisht që veto propozitën e zëvendës kryeministrit të Maqedonisë. Nuk duhet të ketë Maqedonia 4-9 kryetar të qeverisë dhe asnjëri me kompetenca mbi 10% sa kryeministri i Maqedonisë, por të ketë një zëvendës kryeministri i Maqedonisë, një zëvendës kryeministër dhe ai të jetë shqiptar dhe ai shqiptar të jetë fituesi i zgjedhjeve në kampin politik shqiptar, faktikisht lideri politik që do të jetë fituesi i zgjedhjeve në kampin politik shqiptar. Dhe kjo nuk kupton që ky zëvendës kryeministër shqiptar të shfrytëzojë të drejtën e vetos për çështjet që kanë të bëjnë me drejtat etnike të shqiptarëve të Maqedonisë në rrafshin politik dhe ekonomik. Kjo është gjithashtu ne parashojmë edhe në rrafshin politik parashojmë edhe parlament dy dhomash, thotë jetë dhoma që do të diskutoj çështjet etnike, një, dhe dhoma që do të diskutoj çështjet qytetare. Pasi që jemi dëshmitar të faktit se mekanizmi i Badenterit nuk ka arrit të parandaloj majorizimet dhe çështjet diskriminuese në raport me shqiptarët nga pala tjetër Maqedonase që është në qeveri. Kjo kryesisht rezultat i inferioritetit të skajshëm të BDR-së, pasi që dihet që ka pat 20 deputet dhe janë të mjaftueshëm 20 deputet për të parandaluar një të keqe për shqiptarët me ligj. Dhe këto nuk e kanë përdorë këtë marrëveshjen e Badenterit dhe ne konstatojmë se është e pavlefshme. Kjo do thotë e mbi ndërtojmë këtë Badenter me veto. Gjithashtu parashojmë edhe në dimensionin ekonomik parashojmë darjen proporcionale dhe të drejtë të buxhetit të shtetit. Dhe në kuadër të marrëveshjes politike në nivel të dimensionit ekonomik ne parashojmë edhe ligje që janë emergjente për situatën reale ekonomike të shqiptarëve të Maqedonisë. Dhe ai ligj është ligji i amnestisë fiskale. Do thotë është i patjetërsueshëm, thjesht ky ligj që të vijë në fuqi, të fuqizohet dhe të aplikohet, meqense agjentët ekonomik shqiptar, familjet, individët dhe bizneset kanë probleme të theksuara të likuiditetit. Dhe kur ke problem me likuiditetin në sektorin privat, ajo pastaj transferohet në probleme jo likuide në sektorin publik dhe pastaj kemi një cikël vicios të krizës financiare e cila mund të shpërthej në krizë ekonomike. Dhe kjo kryesisht në dimensionin në dimensionin shqiptar. Do të thonë, gjithë këto janë evidente për shqiptarët. Prandaj do të thonë, këto janë pikat kryesore në rrafshin politik ne parashojmë veto propozitën e zëvendës kryeministrit dhe ky zëvendës kryeministër duhet të jetë shqiptar dhe ky shqiptar duhet të jetë lideri që do të jetë fitues në kampin politik shqiptar, një veto në parlamentin dy dhomash, dhoma që merret me çështjet etnike dhe dhomë që merret me çështjet qytetare. Në kuptimin ekonomik ne parashojmë ndarje proporcionale dhe të drejtë, jo vetëm proporcionale, dhe të drejtë të buxhetit, pasi që buxheti dihet që asnjëherë nuk është nda proporcionalisht dhe në mënyrë të drejtë për shqiptarët. Shqiptarët kanë marrë shumë neglizhente parash publike, do thotë si dhe nga 1-2%, dhe gjithashtu edhe shpëtimin e situatës emergjente ekonomike të shqiptarëve të Maqedonisë përmes ligjit të amnestisë fiskale. Nëse mund ta elaboroj këtë ligjin e amnestisë fiskale. Do flasim në brenditë të debati edhe për pjesën ekonomike. Zoti Arber, po u përmend marrëveshje e orit, u përmend marrëveshje re politike. Mendoni që Maqedonia ka nevojë për një marrëveshje të re si pretendon Partia Demokratike Shqiptare? Sinqerisht nuk dua të uli nivelin e debatit ku jemi sot këtu prezent, edhe përdori kualifikime të cilat ndoshta nuk janë për këtë debat. Mirë po, jo rallë herë, por përkundrazi shpesh herë, parti të cilat nuk kanë arritur të mobilizojnë bazë mbështetësish, nuk kanë arritur të mobilizojnë për krasë
për të jetësuar synimet e tyre, dalin me ide të mëdha, dalin me list dëshirash, dalin me list kërkesash të cilet edhe nga vetë propozuesi a priori dhjetë se janë të pa realizushme, duke pas parasysh realitetin i cilina arrethën, po kur jemi të marveshja politike, duhet në një marveshje e re politike, që do të zëvëndësën të marveshjen e Ohrit, ne jemi të vedishëm se... ose do të plëtson të, do të mbindërton të, si do që da quaj. Kur jemi të kërkesat e shqiptarëve në veçanti, ne jemi plëtsisht vedishëm se kërkesat evoluoj, dhe ato nuk janë skalitura në dur dhe paraqitura si njëherë për gjithmonë që nuk mund të ndryshojnë. Bëhet fjalë për një materie të gjallë, po me gjitha të, më duhet të teksoj se nuk duhet të na rëmbejnë idejt, nuk duhet të na rëmbejnë aventurat të cilët normalisht do të ketë pasoja për poplin, pasoja për kombin në cilën e përfajtsoj. Ne jemi në dekadën e dytë, ku sistemi politik në vend ndikohet nga marveshje e Ohrit. Pra, si që dim gjithë, marveshje e Ohrit bëri ndryshime rrënjësore në sistemin juridik, në sistemin politik të vendit. Po, ajo që ka është ma e rëndësishme? Marveshje e Ohrit unë nënshkrua nga përfaqësuesit politik të vendit tonë, por është e garantuar nga NATO-ja, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian. Ajo ka pjesën e vetë normative, ku parashë detyrime, ku parashë obligime, mirë po në lista nuk është shteruese, lista e detyrimeve të cilet rjedhen nga marveshje e Ohrit, nuk është diçka që është rëmbullaksume, nuk është diçka që është përfundume, ajo ka frymën e saj, dhe kjo vërejt edhe nga parimet bast marveshje së Ohrit, nga pika 1.4 e marveshje së Ohrit, ku theksohet se ajo mund të mbindërtohet marveshje e Ohrit, duke respektuar frymën e marveshje së Ohrit, por jo një marveshje të politike, duke pas parasysh realitetin që në rrethon, nevojët e kohës dhe nevojët imanente të qytetarve. Prandaj, edhe nga vetë Zoti Ahmeti, po edhe nga eksponent tjerë politik të Bashkimit Demokratik për Integrim, shpesher është paraqitur fryma marveshje së Ohrit, ajo është e cila garanton perspektivën e Republikës Maqedonisë. Ne gjithë e dim se kushtetuta e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është kushtetuta ma e vjetër në sistemin juridik e politik botëror, ka më shumë se 2 shekuj e cila është miratuar, dhe ende është në fuqi me disa amendamente, 20 amendamente, po qka ka ndodhë atje? Aje është respektuar fryma e kushtetutës Shteteve të Bashkuara të Amerikës, është respektuar fryma e etërve të cilët themeluan këtë shtetë sot fuqishëm, mbi parime demokratike e vlera demokratike të cilët respektohen gjithandej. Prandaj, unë mendoj se çfarë do lloj tjetër marveshje, nuk do të ketë fuqinë e marveshjes e Ohrit, por ne, sidomos subjektet politike shqiptare, duhet të angazhohemi në drejtim të respektimit të frymës së saj. Unë besoj se ka shumë gjëra, ka shumë çështje të cilat mund të punohet në këtë drejtim, duke respektuar frymën e kësaj marveshje, po e ripotencoj, po e ritheksoj, se është marveshje e garantuar ndërkombëtarisht e për neve, shqiptarve. Po pse zoti Ademi nuk është finalizuar deri më tani për gjithë këto vite, përfundimisht marveshja e Ohrit, a ka pasur pengesa dhe ku kanë qenë ato pengesa? Si që dini, është një list e gjatë ligjeve të cilët janë miratuar nga marveshja e Ohrit. Thasha është pjesë integrale kushtetutës së Republikës Maqedonisë, është pjesë integrale e rendit juridik në Republikën e Maqedonisë, me që ka janë bërë ndryshime rrënjësore në sistemin juridik dhe sistemin politik Maqedonisë. Po, më lejoni të theksoj një komparacion shkurtur nga pavarësimi Republikës Maqedonisë dheri më sot,
për të spjeguar rëndësinë e marrëveshjes së Ohrit. Nëse e marrim periudhën e parë, periudhën nga pavarësimi i Republikës së Maqedonisë e deri më vitin 2001, shqiptarëve ju njohet drejta e organizimit politik. Ju njohet drejta për të formuar parti politike, ju njohet drejta për të bërë protesta, për të organizuar protesta, ju njohet drejta për të artikuluar kërkesat e tyre politike dhe jo politike në institucionet e vendit, po a ka pas avancim në drejtim të çështjes kombëtare shqiptare? Nuk ka pas avancim thelpsor, nuk ka pas avancim substancial, për periudhën për cilën po flasun, është periudhë ku s'ka pas zyrtarizim gjuhës shqipe, nuk ka pas përdorim zyrtar të flamurit, nuk ka pas arsim sipëror të legalizuar dhe të institucionalizuar, pa komuna shqiptare të drejtuar nga shqiptar, komuna të fuqishme të drejtuar nga shqiptar, pa pushtet të fuqishëm lokal, po edhe pa mekanizëm për mbrojtës për shqiptarët nga majorizim. Periudha e dytë, pas vitit 2001, pas luftës lavdishme të ushtrisë çlirimtare kombëtare e drejtuar nga zoti Ahmeti, u sol u miratua marrëveshja e Ohrit. U bë ligji për ndarjen territoriale. Kjo është skandalos. U formuan komuna cilët sot drejtohen nga shqiptarë në Shkupin e Vjetër, në Shkupin Dardan, sot kemi komunën e Çajirit, e cila drejtohet nga shqiptarë. Kemi komunën e Kërçovës, ku para vitit 2001 s'ka mund paramendohet drejtohet nga shqiptarë. Kemi komunën e Strugës, ku drejtohet nga shqiptarë. Kemi pushtet fuqishëm lokal, kemi decentralizim fiskal, me gjithse edhe në këtë drejtim. Me 3% të vëshëm. Edhe në këtë drejtim duhet punohet, mirë po ajo çka vlen për komunat Maqedone, vlen edhe për komunat cilë drejtohen nga shqiptarë, po ajo çka është më e rëndësishme, se ne sherrën e kemi pa nga majorizimi, nga mbivotimi, shpesh herë në periudhën e parë, për cilën fola, nga viti 1990 deri në vitin 2001, eksponentë të ndryshëm politik nga bloku politik Maqedonas janë tallë me kërkesat e shqiptarëve, sepse ato kërkesa ndoshta ndonjëherë janë futur edhe në rendite në organet më të larta përfaqësuese, në organin ligjvënës, po shqiptarët janë mbivotu. Pas marrëveshjes së Ohrit, këtu është rëndësia e marrëveshjes së Ohrit, u instalua mekanizmi i votimit me shumicë të dyfisht. Respektivisht, u instalua shumica e banditerit e cila i mbron shqiptarët, po dhe komunitetet tjera jo maqedonase nga mbivotimi. Dhe është përcaktuar një kategori e ligjeve, është përcaktuar një kategori e akteve ligjore të cilët do të votohen me shumicë banditere për të evituar majorizimin e shqiptarëve. Po kjo nuk është vetëm mekanizmi cili vlen në rrafsh nacional. Kemi edhe në rrafsh lokal, në ato komuna, në ato njësi të veçeverisës lokale, ku shqiptarët nuk janë shumicë, e kemi të njëjtin parim për të mbrojtur interesat e shqiptarëve. Pra, periudha e dytë për cilën po flasun është periudha e drejtësisë ku shqiptarët dal nga dal me nësajet marveshës e Ohrit, nësajet këti dokumentit të rëndësishëm për ardhmërinë euroatlantike të Maqedonisë, nësajet këti dokumentit të rëndësishëm me cilën u vendos stabiliteti, jo vetëm në Maqedoni, por edhe në rajon, pa një Maqedoni stabile, për shtypja jonë, mendimi jonë, është se nuk kemi edhe rajon stabil, pra, u instalua marrëveshja e Ohrit, u instalua në gjitha këto mekanizma, u vendos drejtësia duke e zbatuar, duke e marrë në konsiderat multietnicitetin në shtetë. Ta shka në mbetët neve si Bashkim Demokratik për Integrim. Pas liris, pas drejtësis, e cila kuptohet kërkon angazhim permanent, vazhdueshëm, ta është periudha e barazisë së plotë. Është periudha e barazisë së plotë në të gjitha sferat, në të gjitha fushët, barazisë politike, etnike, qytetare, kulturore, ekonomike, sociale, e kështu me radhë, për të rrumbullaksuar ato procese, për të rrumbullaksuar ato reforma, ato orientime politike të cilët rrjedhen nga marrëveshja e Ohrit. Çfarë do dokumenti tjetër, i cili mund të hartohet në koloare të ndryshme, pa garancën e faktorit ndërkombëtar, do të jetë një paçavure e pavlerë. Atëherë, ta ndëgjojmë zotin Dauti. Faleminderit.
kualifikimi i kolegut për diskutimin tim si i jo nivelit të përshtatshëm është kualifikim skandalos. Unë do të evitohem nga komentimi dhe diskutimi i marrëveshjes orit në dimensionin historik, sepse pastaj debati do të merë kahje populiste, dhe në emër të populizmi gjithmonë faktikisht thiren oponentët tonë politik, dhe jo në emër të realitetit të prekshëm në teren në kuptim të mirëqenjes dhe standardit të jetesës në gjitha dimensionet që siguron marrëveshja e orit për shqiptarët e Maqedonisë. Diskutimi im kishte të bëjë kryesisht me këtë këndvështrim, faktikisht me dimensionin se sa marrëveshja e orit ka siguru të drejta politike, kushtetuese dhe ekonomike për shqiptarët e Maqedonisë në shfrytëzimin e begative të sistemit. Kur jemi te marrëveshja e re politike që ne e propozojmë, ajo nuk mund të quhet paçavure. Atëherë, derisa BDI thotë se nuk e kam mbaruar. Ka pasur një mision nga 2001-shi dhe deri më sot, dhe sot duhet të përqendrohet tek barazia e plotë e shqiptarëve, tek mirëqenia ekonomike dhe finalizimi integrimeve. Ku është pika që ju dallon si dy subjekte politike? Këtu e pata fjalën. Dhe të flasim për të tanishmen. Më thonë, të kesh veto, kolegu bisedoj për dimensionin historik të marrëveshjes, ajo është dëshmitari, ne gjithë jemi dëshmitar të faktit se qeveria përzinos funksionoj me veto. Ministri dhe zëvendës ministri të dy të njëjtës bashkësie etnike funksionuan me veto, për çështje që smereshin vesh, në mënyrë që të ndërtohet mirëbesimi politik ndërmjet dy partive politike në blokun politik maqedonas. Jo, për çështje të cilat smereshin vesh. Po, ka të precizume për cilët qështje ata duhet të nuk më intereson konsensus. Jo, se për qarë, kemë për veto, e rëndësishme është ne nga qeveria e përzinos mësuam se mund të shfrytëzohet drejta e vetos. Kur ata që janë të të njëjtës bashkësi etnike përdorin veto, pse ne mos përdorin veto këtë arshi maqedonasve në institucionet e sistemit, kushdo qoftë parti politike shqiptare që fiton zgjedhjet, në kuptim të mbrojtjes së drejtave kolektive të shqiptarëve në gjitha dimensionet. Me thamë, këtë ofron... Kush përdore drejta e vetës të bashkësi etnike Maqedonës? Një rast ma thuaj, ku është përdore drejta e vetës? Të qeveria që ka dalë si rezultati përzinës? Qeveria përzinës ka funksionu me veto. Thuma një rast ku është përdore drejta e vetës? Se po propagandoni për të drejtën e... U instalu mekanizmi përdorimit të drejtës e vetës. Ministri punve të brendshme dhe zëvendës ministri punve të brendshme kanë funksionu me veto. Të dy Maqedonas, njëri vëmëros, qëtë njëzdes... Cilin rast, ma thuj një rast për është shfrytëzuar e drejta e vetës, qëfë nga njëri, qëfë nga tjetëri. Në kohën e përzinës. Në cilin rast konkretisht? Pa tash ne nuk jemi për diskutu datat se cilën dit, cilën datë, dhe cilin rast. Një rast që është flas në terma të përgjithshëm se ne shqiptarët e Maqedonisë mësum nga qeveria e përzinës se maqedonasit kanë të drejt të funksionojnë me veto për çështje të mirëbesimit politik brenda kampit politik të tyre. Unë të pak të nuk kam mësu, jam pjesë e qeverisë, ma thujti. Kur kjo është sa, që ne mësë përdorim? Jo, mos dalim, mos të devijojmë debatin. Jo, nuk devijojmë asgjë. Mos të devijojmë debatin, ma thuj një rast, kur është përdorë e drejta e vetës. Po edhe nëse nuk është përdorë, ne të përdorim. Se mos e përdorim? Nuk është përdorë, e kjo tjetër tema. A nuk është tjetër tema? Po. Ne mësum se mund përdorët. Se ju, Zoti Dauti, ju thatë se është përdorër vazhdimisht e drejta e vetës nga përfaqësuesit e komunitetit tjetër. Unë thash, vetëm një rast, ju thatë, edhe në qoftë se nuk është përdorë, pse mos ta përdorim ne? Ne jemi dëshmitar të faktit se qeveria e përzinës ka funksionu me vetë. Si do ta siguroni të drejtën e vetës? Si do ta instaloni në sistemin politik në Republikën Maqedonisë? E drejta e vetës nuk sigurohet duke keqpërdorë legitimitetin e shqiptarëve të Maqedonisë, por bëhet qeverinë për 2 orë. Dhe për të zgjidhë problemin e 5 ministrave dhe 20 deputetve. Në qofë se ke legitimitet nga shqiptarët e Maqedonisë, dhe të bësh krizë politike. A të futemi në një krizë tjetër politikë? Synimi kjo është i ujë. Të futemi në një krizë tjetër politikë? Por në qofë se kjo sistem nuk siguron mirëqenje politike për shqiptarët e Maqedonisë, ti je për të mbrojt qytetarët shqiptarët Maqedonisë ati. Ti ke marrë legitimitetin e shqiptarëve. Zoti Dauti, pyetja është se kam nevojë ta di. Zoti Arbër, kam nevojë ta di. Si do ta instaloni të drejtën e vetës në sistemin politik Maqedonisë? Nuk je i kualifikuar për të më bë mu pyetje.
Nuk jemi këtu në nivele ne të përbëjmë pyetje njëri tjetrit. Në kontekst të debatit. Në kontekst të debatit, po. Themi që e drejta e vetës ishte një drejtë e garantuar nga qeveria e Prishtinës dhe ne këtë do ta shfrytëzojmë. Unë nuk them që do të bëjmë. Mirë, po nuk ka qenë shfrytëzuar gjatë qeverisë së Prishtinës. Do thotë bisedove dhe tolerova ta shprehësh mendimin deri në fund. Jo, kam nevojë ta di. Kam nevojë ta di. Jo, edhe kët ndërhyrje edhe do të rriq. Nëse ndërhyjsh unë lajm misionin, jo, mundi kështu. Lëreni le të shpjegoj deri në fund. Kam nevojë ta di. Si do ta instalojmë të drejtën e vetës? Si do të bëjmë parlament dy dhomësh, se i përmendë kjo? Si do të mbrohemi nga majorizimi? Si do ta mbindërtojmë badin terin? A këtë çështje e ushtrua. Po jo, unë kam nevojë ta di se si ju. Po ju nuk keni ide. Ju qoftë se keni ide, ju lutem mos shpjegoni edhe mua. Le të shpjegoj deri në fund. Tut lani zgjidhje. Ne këtu nuk jemi për të diskutuar teknikalitete të çështjeve politike, se si do të ndodh më pastaj. Njëherë do të filloj procesi, pastaj se si do të ndodh do të shohim. Ne nuk jemi këtu Nostradamus për të parashikuar se çfarë do ndodh pas. Mirë po, edhe ne nuk jemi nuk që të futemi në aventura. Nuk ke drejt të ndërhyjmë. Ta shohim se ku do të na çojë valte detit nuk dhe ke drejt të pozicionohemi. Na duhet të jemi të sakt. Zoti Dauti, unë e kam përgjigjen për këtë. Jo, ti s'ke asnjë përgjigje se ke qenë totalisht pasiv qeveri. Ju dhe të partia juaj. Sa i përket asaj se është, ne kemi qenë totalisht pasiv me 11 vjetor. Zoti Musliu, sa ka nevojë për një marrëveshje të re? Për të mbindërtu marrëveshja e Oprit. Në pika të shkurta ju lutem, sepse ka dhe shumë çështje të tjera shumë të rëndësishme për të shtjelluar. Ndërhyjnë vokabularin e partive politike, se disa çështje e mnohen në mënyrat ndryshme, pa e bëhet kontest ashtë e njëta çështje. Për avancim, marrëveshja e Oprit në kupton bazën, minimumin për zhvillimin harmonik marrëdhënieve ndër komunitetet. Një dokument paqe ishte. Jo, po, është dokument i cili ne kemi bërë konferenca dhe e kemi krasu marrëveshjen e Ohrit me Rambujen dhe me Daytonin. Është i vetmi dokument zhvillimor. Ashtu që të dyja thunin një formë qatë pomë. Të më tonë është dokument zhvillimor. Në kontekst kësaj në tentojmë të mbindërtojmë po, marrëveshjen e Ohrit me një dokument të ri që quhet marrëveshje politike ku do të avancohet statusi politik dhe kushtet politike. Ama ju kontinuitet edhe si subjekt e keni nëshkruajt dokumente politike. Marrëveshja e Prishtinës është dokument politik që ne kanë nëshkruajt 4 palët, është dokument politik që nënkupton disa reforma. Ne nuk themi ta hudhim atë marrëveshje. Po mirë, nuk e ndigjova unë. Mendoj, sinqerisht, jashtëzakonisht i qartë. Partia Demokratike Shqiptare se kërkon mbi plotësim të marrëveshjes së Oprit. Në një marrëveshje të re. Nuk ndigjova se ju thatë se duhet të hiqet. Ashtu që pajtoj. Këtë du të them. Ai dokument nënkupton minimumin. Ne kemi pas qasje të gabume që 15 vjet ndaj marrëveshjes së Oprit si në finale. Prandaj unë kërku. Kure shifni një dokument si final, atëre kërkoni që së është implementuar. A nëse e shifni si zhvillimor, atë shifni si sendet ndryshojnë. E sendet gjithsesi ndryshojnë. Se në maqëni ka nevoj për ndryshime, avancime, edhe të marveshjeve gjithsesi se ka. Si do të emnoniat, unë i lejë subjekt politike, le të bënë pak luft politike më pra. Ne nuk kontestojmë konceptin zhvillimor të marveshje së orit, mirë po jo ka pat afat. Viti 2004 ka qenë viti i fundit deri kur duhet të përfundojnë çështjet juridike kushtetuese dhe të integrohet ajo marrëveshje totalisht në sistemin kushtetues të vendit. Kjo s'ka ndodhur. Jo, ndryshime. Prandaj, në 2002 ka ndodhur ndryshime kushtetuese. Ju po e përmend ndryshimet kushtetuese. Ka pas një fazë. Ndryshimet janë kryer ndryshimet kushtetuese. Formulimi 20% për shqiptarët nuk siguron asgjë. Po ju e keni shkruajtur, partia ju e ka nënshkruar. Po kemi qenë situata qera, tash nuk mund të flasim. Tash varësisht rrethanave. Po ju jeni për ato po ndryshimet mbajmë se 2001 nuk ishte gatishmëri, guxim politik që 20% që definohet me fjalën e vërtetë që ishte Gjoa Shqipe, se ne bile në formë këshu provokuse dushim në cenzusin në vitit 2002 ose 2004, zdi kur ishte ta promovojme dhe gjuhën angleze, se besojmë se në maqenim 20% populatës edhe flasin gjuhën angleze. Në më që ta shohim ma shtremrime. Po e ishte refleksion... Zoni Albert, unë duhet këthem të diskutimi... Jo, ama të shdu të... Diskutimi real, ju lutem. Ne nuk ka hym të analizojmë marrëveshjen e Oprit në këtë debat. Kemi hartë ja. Të analizojmë atë marrëveshje. Ama këto... Platforma juaj mbështetet platforma politike është mbi ndërtimin e asaj marrëveshje
me elemente tjera ku se ndërtohet elementi shtetëformuese shqiptarëve të Maqedonisë në kuptimin politik, juridik dhe ekonomik. Kjo është, nuk themi se ne ta marrim atë marrëveshje. Ama nuk va kontestova, nuk e di pse më thoni. Unë asnjë pjesë të fjalimit. Kjo vlen edhe për zonën. Që është qëndrimi juaj politik që mos ta hudhim se këtë marrëveshje, se do të ishte gabim historik, mirë po. Jo vlerë historike. Ka vetëm vlerë historike. A bën ndonjë parashtje ato pyetjet e mia që mendoj se janë thelbësore? Ka vlerë historike sepse viti 2004 ka qenë afati i fundit i realizimit të marrëveshjes orit në praktikë. Zoti Daut, ju lutem, dhe kemi... pikat e tjera që i parashikon platforma ju zgjedhore dhe më pas janë tre pushtete në Maqedoni, tre pushtete në Maqedoni, vetëm një pushtet ka garanca jo majorizimi, është pushteti ligjdhënës, edhe ajo është problem. Ju si BDI ngrit kontestin e çështjes kryetarit, se është me modelin majorance. Unë mendoj se Maqedonia është pjek të hyje një formë bashkëqeverisje në pushtetin ekzekutiv. Përgjina mund të përdoret si precedent. Si është bë precedent? Ai model, ai model në përgjina i cili është instaluar nuk është model botnor, është model i momentit. Se si do të realizohen, tash ne nuk mund të bëhemi naive, thujmë se sendet në Maqedoni, shqiptarët mund të realizojnë vetë. Vetë, nuk mund të realizojnë. Këtu është faktori ndërkombëtar, është pala Maqedonase, gjithë ato janë ingredientë. Po t'japun një model se si realizon vetë? Mundet? Mundet. Po se do vlen hapësirë. Po. Në qoftë se Partia Demokratike e Shqiptare fiton zgjedhjet, ne nuk do të formojmë qeveri për 2 orë. Për të zgjidhur problemin e Bardhylit për ta bërë ministër ose Eqin. Luan Tresit ose Bekim Fazliut për t'i bërë ministra. Mos shkoni me emra. Unë janë kolegë të mi, prandaj nuk lidhem me lidhem me atë përgjigje. Do të thonë, të përmendë edhe emrin tim për çështje modestie. Ju lutem, më falni. Do të thonë, në qoftë se ke legitimitetin e popullit shqiptar, Kosova nuk u formoi qeveria 5. A më zgjat i kohë? Formoi 18 muaj. 18 muaj, në shumë vende nuk formohet qeveria. Kur ke legitimitetin, duhet të insistosh në kërkesa. Unë nuk di, dhe me thonë, disa herë këto thirën në legitimitet, okej, u apranojmë urime, keni qenë qeveri, mirë po cilën pik të platformës për politike keni bërë plan program qeveritar për 4 vite. Pik esenciale, mos bisedojmë për do një mohal që kemi shtru me kocka. Dhe me thonë, cilën pik esenciale që regulon statusin politik kushtetus. Dhe me thonë, kjo është, qka ka të keqe në qofë se ti insistosh që të kesh një zëvendës kryeministër shqiptar. Këtë them edhe për Bashkimin Demokratik për Integrim. Po, qofse janë fitues të zgjedhjes. Si bëhet vet kjo? Si bëhet vet? Se thove vet e bëjmë. Si bëhet? Po ja e bëjmë. Domethënë, qofse kemi ne legitimitetin e shqiptarëve, ne nuk insistojmë që më çdo kusht të formojmë qeverinë. Nuk do të hynë qeveri. Gjithsesi se do të hynë qeveri, po si bëni vet me kushte të caktuara paraprakisht që pikat e platformës tonë të bëjmë plan program qeveritar për gjatë 4 vite të bashkëqeverisjes me palën tjetër maqedonase. Dhe për çështje që nuk dakordohemi, për shembull ne nuk dakordohemi për buxhetin. Jemi dëshmitar të faktit se buxheti nuk ndohet proporcionalisht, pse mos shfrytëzohet zëvendës kryeministri shqiptar të drejtën e vetos, që shqiptarëve tu alokohen fondet buxhetore proporcionalisht me nivelin e taksave që i paguajnë. Çka ka të keqe? Po s'ka asgjë të keqe. Domethënë për çështje të arsimit, për çështje të kulturës, për çështje të sportit, ne jemi dy bashkësi, do me thonë dy popuj të ndryshëm në shumë dimenzione. Pra ndaj vetoja ka kuptim. Nuk do të thotë se ne do t'i prishim gjitha standardet e demokracisë me veto. Vetoja mund t'jetë përkoshme 3-4 vite, deri sa të ndërtohet barazia, ju lutem mos më ndërhyjni, deri sa të ndërtohet barazia institucionale në sistem, në mes dy popujve që përbëjnë shtetin, dhe deri sa të zgjidhen problemet në ekuilibrat ekonomik në kuptim të shfrytëzimit të fondeve buxhetore ndërmjet dy popujve. Dhe pastaj ne për çështje qytetare mund mos e përdorim veto. Më thon, është e paevitueshme e drejta e shfrytëzimit të vetos nga zëvendës kryeministri shqiptar që duhet të jetë një me kompetenca ekzekutive po aq sa kryeministri i Maqedonisë. Edhe simbolika politike është jashtëzakonisht e theksuar këtu. Ju lutem. Në anën tjetër ke një kryeministër Maqedonisë që është legjitim te pala maqedone dhe në anën tjetër nuk ke 4 nën kryetar të qeverisë me kompetenca në nivelin e 10% që të kryeministrit. Por ke një zëvendës kryeministër shqiptar, i cili duhet të jetë qoftë zoti Mendutaçin, qoftë ne jemi fitues, qoftë zoti Aleameti, pse këto nuk e pranojnë, çka ka të keqe. Dhe këto të shfrytëzojnë drejtën e vetës për standardizimin e jetës
dhe mirëqenjes së shqiptarëve në Maqedoni. Këtu s'ka asgjë të keqe, këtu nuk flasim ne për norma të prishjes së sistemit të vlerave të demokracisë, nuk flasim për prishje të institucioneve, nuk flasim për kriza politike jo institucionale, nuk flasim për eskalim të situatave politike nga niveli institucional në nivelin jo institucional, ku do të kemi protestat të dhunshme, nuk flasim për kështu termash. Ne flasim për çështje konkrete që vetoja të përdoret derisa dilemat etnike në Maqedoni pastrohen. Dhe kur kjo do të ndodhë, pastaj mund ndërtohen mirëbesimi institucional ndërmjet dy popujve është lehtësisht i ndërtueshëm. Mirë po kur, kur dilemat etnike pastrohen. Dhe kjo është një politik aktuale e cila është emergjente për shqiptarët e Maqedonisë. Dhe ne themi, ua përsëris me garancën më të plot, se në qofë se ne marë 20 deputet që populli shqiptar asnjëherë se ka provu, ta legjitimoj platformën politike të Partisë Demokratike Shqiptare, që ka edhe bazë shkencore, edhe bazat të ndryshme, do me thonë sociale, do thotë ne kemi ndërtu platformën edhe në komunikim me qytetarët për çështje të ndryshme. Qofse ne marrim legitimitetin dhe populli na dënon me legitimitet, ju lutem, në qofse dikujt i japësh legitimitet, ti e dënon me përgjithësi. Ne kërkojmë të dënohemi me përgjithësi. Me përgjithësi institucionale për zgjidh problemet, gjë që s'ka ndodhur më herët. Mirë po tani, kësaj radhe, këtë dënim ne e meritojmë dhe e kërkojmë. Cili është dënimi? Dënimi me përgjithësi institucionale për zgjidhje problemit të shqiptarëve. Pse? 8 vite PPD-ja nuk arriti të zgjidhje deri në fund, 12 vite këta bisedojnë me terma të ndryshëm folklorik për dimensionin historik të marveshjeve politike që kanë nënshkru shqiptarët me Maqedonasit. Ne nuk themi se historinë do të lamanësh. Do t'i japim edhe dimenzion folklorik marveshjes. Okej, në rregull, pajtohemi. Mirë po, dimenzionin folklorik mos e keq përdorim për pointime politike. Në rregull, kam dëgjuar edhe zotin Edini. Fillimisht ne me zotin Dauti njihemi, jemi koleg në Universitet Tetovës dhe kemi respekt reciprok larg asaj, po ne sot përfaqësojmë orientime të ndryshme politike, se më herën në fakt që niveli i debatit është i ulët, kështu që nuk unë nuk dashta ta uli, jo që jo. Jo, as unë se ula. Jo, në rregull. Foli racionalisht me argumentime racionale politike. Po, mirë po, unë isha interesu, edhe kam të drejtë legjitime të interesohem se si do të realizohen këto përcaktime në platformën dhe në programet që janë paraqitur në Partinë Demokratike Shqiptare. Jo, unë ju ndëgjova me vëmendje, nëse keni durim, të më dëgjoni edhe mua. Domethënë, u fol për veten nga ana e një zëvendës kryeministri, që do të jetë shqiptar. Po, zëvendës kryeministri shqiptar. U fol për parlament dy dhomësh, me të drejtë vetoje në parlamentin dy dhomësh, nëse nuk jam gabim. Parlament dy dhomësh për me drejt vetoje pa drejt. Ku do të kenë 20 deputet maqedon dhe 20 deputet shqiptar dhe çështjet etnike do të diskutohen aty. Çështja kujt? Flamurit, gjuhës, kulturës, ndarjes proporcionale të buxhetit, këto. Në rregull. U fol për mbindërtim të shumicës së balenterit, për të evituar majorizimin eventual që nuk po e siguron ka shumica e balenterit. Gjitha këto në kuptojnë e ndryshime kushtetuse. Në që se pajtojnë. Po, po. Nuk është bjë, nuk jam, unë nuk jam. Nuk është jo, jo. Dhe mos ndodhim. Shikoni, zotë Dauti. Do të kemi. Ju tha që marveshje ojtë është sistem që evolon. Ashtu tha edhe zotëri eksperti. Jo. Tha që është një ka kuptim zhvillimor. Po. Edhe jeta ka kuptim zhvillimor. Po, prandaj na insistojmë në respektimin marveshjes ojtë. Po ju lutem të më lejoni vetëm të spjegojmë. Gjitha këto që ka u përmendën, edhe që përfshien në platformën e Partisë Demokratike Shqiptare, implikojnë ndryshime kushtetuese. Po, pse mos? Po. Mirë po, ju thatë se ne vetë mund të realizojmë. Ndryshimet kushtetuese, zoti Musliu, a mund bëhen vetëm nga një parti politike shqiptare, duke pas parasysh, a shumicën, shumicën e kualifikuar... Do të kemi parasysh shumicën maqedonase. Zoti Dauti, ju lutem, ju dëgjova me vëmendje tash. Si do të mund të realizojnë vetë, këto, kur kërkohet një shumicë e kualifikuar, për ndryshimet, plotësimet e kushtetutës Republikës Maqedonisë. Si do të bëjmë? Unë jam dakord. Qeverit, kur të formohen, do të jenë produkt
e një dialogu, bisedimeve gjata, ku do të shëshiten kërkesat e kështu me radhë. Po Partia Demokratike Shqiptare ka qenë qeveri, 98-2002, ka qenë qeveri, pa legitimitetin e Shqiptarve, 2006-2008, programi qeveritar, nuk ka inkorporuar edhe përcaktimet programore Partisë Demokratike Shqiptare. Bile me thonë të drejten, madje me thonë të drejten, unë nuk e di se Partia Demokratike Shqiptare atëherë a ka pas, apo nuk ka pas platform, program, zgjedhor, para zgjedhor. Po, kjo është tjetër çështje. Pra, me 20 deputet, cilët po i kërkon Zoti Dauti, nuk janë të mjaftueshme për ndryshimet kushtetuese. Po është e rrezikshme ideja, janë të mjaftueshme për të legitimitetin shqiptar dhe në kuadër të legitimitetit mund të insistosh në kërkesa kolektive. Është e rrezikshme ideja kur ne tash i dini edhe Partia Demokratike Shqiptare ka luajtur një rol konstruktiv, thanë të vërtetën, në gjatë dialogut, gjatë negociatëve politikit përgjinës, të cilët, i cili dialog, cilët bisedime politike u zhvilluan për gjetë zgjidhje nga kriza politike. E ne, në qofë se tentojmë, synojmë që të arrim numër më të madh deputetve, që të afusim vendin në një kriz tjetër politike, atëherë partner dhe aliat Bashkimin Demokratik për Integrim nuk e kanë. Pse? Sepse ne kërkojmë legitimitetin e shqiptarëve për të formuar qeverinë për dy orë, për ta nxjerr vendin nga kriza politike. Cilin vend? Bashkimi Demokratik për Integrim Zoti Dauti. Ka luajtur shqiptarë, ju lutem, në çfarë mund të diferencojmë këto? Kur them vendin, nuk kupton edhe shqiptarë. Nuk kupton edhe shqiptarë. Bashkimi Demokratik për Integrim ka luajtur një rol konstruktiv. Përfshir këto Partinë Demokratike Shqiptare. Ka luajtur një rol konstruktiv gjatë bisedimeve, negociatave politike. Për gjitha çështjet të cilat janë hapur gjatë bisedimeve politike. Dhe këtë vlerësim nuk e themi ne, po e thot faktorin ndërkombëtar, po e thojnë edhe për partit politike Maqedonase. Mos ishte faktori shqiptar, këmbgulës, mos ishte faktori shqiptar, vendimtar, gjatë atyre negociatave, kuptohet mendimin e lehtësuesve, kuptohet mendimin e faktorin ndërkombëtar, miqve tanë ndërkombëtar, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Vështirë do të arrihej situata që sot flasim për zgjedhje parakoshme parlamentare. Ne kemi luajtur rolin konstruktiv duke besuar se vetëm marrveshja politike midis gjitha partive, katër partive kryesore politike në vend, mund të nxjerr vendin nga kriza politike, e kjo krizë politike mund përfundoj me organizimin e zgjedhjeve të cilët plotësojnë standardet ndërkombëtare. Maqedonia ka një nga sfidat më të rëndësishme para vetës, pra ndaj po them, nuk na duhen kriza politike. Pa kriza politike, ne kemi artikuluar, kemi materializuar dhe do të artikulojmë dhe do të materializojmë kërkeset e shqiptarëve. Arber. Pra, po them, vetëm ta përfundoj, ta rumbulla kësaj, shkur. Pra, nuk na duhen kriza politike, ne jemi para një sfide, një nga sfidat më të mëdha. Cila është ajo? Duhet të demonstrojmë, duhet të dëshmojmë se kemi kapacitet, kemi përkushtim për të organizuar zgjedhje të cilat i plotësojnë standardet ndërkombëtare. Zgjedhje rezultati së cilës do të jetë i pranueshëm për të gjithë partitë politike në vend, por edhe për nga miqtë ndërkombëtar. Duhet zgjedhje të cilat i japin argument miqve tanë ndërkombëtar se Republika e Maqedonisë meriton perspektivën euroatlantike. Neve nuk na duhen gjenerim i krizave të reja politike. Në qovë se vendi nuk është stabil, edhe shqiptarët nuk do t'jenë mirë. Në qovë se sigurohet stabilitet politik në rratë parë, në Republikën e Maqedonisë, hapet rrugë, edhe për realizimin e kërkesave edhe shqiptarëve, por edhe qytetarëve tanë. Nuk mund të bisedojmë me këto terme. Tregu politik i partive politike shqiptare në Maqedoni është nga Likova deri në Struk. Nuk është në Delçev. Prandaj ne nuk mund të flasim edhe për Delçevën. Maqedoninë, terma glorifikuese, do ta bëjmë NATO. S'funksionoi as NATO-ja, as Bashkimi Evropian. Ata bëjmë, ata prishim. Jo, ta prishim. Nuk themi ta prishim. Mirë po ta riformulojmë politikisht në kuptim të barazisë institucionale dhe barazisë në sistem të shqiptarëve dhe maqedonasve. Atëherë mund ndërtohet mirëbesimi institucional ndërmjet dy etnive. Po unë fola për barazin. Po ju fola për barazin, mirë po evidenca empirike e qeverisjes juaj 14 vjeçare nuk ka arrit të siguroj këtë barazi që për cilën flitni. Dhe unë them që
Kapaciteti institucional politik i një populli matet kryesisht përmes dënimit të këtë qeverisjes. Kjo është këtë qeverisje. Zotë plotësisht me atë çka po e thuni. Çka po e theksoni? Pajtohem plotësisht, po ju keni qenë në qeverisje të vendit. Ma thuaj një ligj të vetëm që e keni sjellë ju gjatë periudhës 2006-2008. Ligji i amnestisë fiskale. Jo që e keni sjellë. Ligji i amnestisë penale për Por cilin ligj? Për ushtarët e UÇK-s 2006-2008. Atëherë, ligji i amnestisë 2002, ata e ka votuar dhe LSDM-ja ka votuar dhe VMR-ja, e ka votuar dhe Partia për Prosperitet Demokratik. Ne kemi bërë atëherë, ne kemi qenë shumë ligjin e amnestisë kemi bërë ne. Kjo është merit. 2006-2008. Jo, kjo është arritur politike kapitale. Pse po them se nga ajo çka kemi realizuar, nga jo që ka kemi realizuar në të kaluarën, edhe ofertën tonë politike aktuale e bënd besueshme para opinionit. Gjitha ofertët tjera, jo vetëm ta përfundoj, gjitha ofertët tjera politike të cilët nuk janë sprovuara, apo edhe të provuara, se janë provuara. Partia Demokratike Shqiptare në periudën 2006-2008 ka qenë pjesë e qeverisjes. 18 mu ju 18 vjetë. Leta thotë Zoti Dauti një ligjë të vetëm, në favor shqiptarve që e kanë sjellë. 2006-2008. Mos se përmen ligjën për amnestin që është sjellë në vitin 2002. 2006-2008. Që e ka votuar dhe pëmërët të pëmëneja, që e ka votuar dhe së të nëjë, dhe ka votuar dhe pëmëneja. Zotë Musli, urnoni, kishit një dilem rreth kësaj, për të zgjeruar debatin, zotë Dauti, ju lutëm. Subjekte politike, kini nërmen, shumë vetëm, e për tash, ju duhet e në të elaboroni punët, e për prande unë duhet pesë për të elaboru. Më vjenë mirë, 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 si do të bëjmë veton, mu më intereson se si do të realizojmë të drejtë në vetë. Bas një vjetë djetori që do të bëjmë. Jo, tash, se pjetarve, mu më s'ma spjegohë, se une di Wikileaks, do me thonë Wikileaks, vetë Zoti Thaçi, për marveshën e rejë politike cilën po fletë Zoti Dauti, ka thënë se kjo është për grumbullimin e poenave tullë politik para elektoratit shqiptar. Se nuk e ka pas që qëllimin e një mendet për të realizu. Do me thonë, ndryshimet ligjore kushtetuse në maqëni. Format e aktivitetit politik jonë... Format e kualitetit e aktivitetit politik në bot jonë ndryshme. Edhe unë e pranoj edhe kontestin. Pa, nëse shkojnë në kontest, nuk bëhet kontest etnik me subjekte politike, do më thonë duhet një gjithë përfshirje. Pra ndaj ne edhe kemi insistu që para zgjedhjeve subjektet, lideret, mlidhen, edhe disa vija ti nënkuptojnë. Edhe pra s'ka justifikim se s'është bo. S'ka. Jo deputeti, atë e bon etnikumi, kombi e bon ato konteste. Se ashtu edhe jo mbo, edhe mbo. Edhe unë nuk mendoj se asgjë është e pamundshme. Gjdo gjë është e pamundshme të ne pa partneritetin me partnerët të ndërkombëtar. Unë juve u bindi se shumë sende cilat që në legjitime, ma që një mund të justifikojnë edhe me partnerët ndërkombëtar. Atë se kontestoj as pak. Po duhet gjendet forma edhe të bëhet ajo. Po këto se kanë arrit të gjenë formën që kanë arrit vitë? Ama, qëtash unë e du të komend... S'kanë arrit, prezentonja si dhe e boni. Unë duke kontestoj as. Unë duke kontestoj. Ama tash ta thjeshtoni edhe debatin të politikë në vetëm një qështje, cilë ne gjithë e dim. Se nëse duhet bëhet ligj, duhet kalon në përmjet parlamentit. Ligjës në përmjet parlamentit kalon. Anë që se kalon parlament, duhet vota. Vota. Po si do të realizoni votën, edhe ajo është afsia ju i politike, unë nuk e kontestoj atë. Po ashtu bëhet ndryshimet. Ma gjënia funksionon me bashkë qeverisje, jashtë konstitucionale, që 25 vjetë. Vështë ta them, Maqedoni nuk ka kushtetut edhe ligj i cili thotë. Se Maqedoni duhet këtë dy parti për e cileve njëna shqiptare. Po dhe koshme liqë. Edhe... Për e mishtë jemi pajtona. Ama nuk koshme liqë ajo, që Gruevski kishtë 63 deputet, mund është të formon e qeveri... Vetë. Vetë të tasjere. Ama unë e di për shqiptaret. Po jo nuk si. Jemi të parashtë kërpikë. Diskutimin e keni të këti loj. Ne shqiptarët me qëllisë, asë njëherë nuk mund kemi 63 deputet. Nuk mund kemi. Asë njëherë. Pajtohemi, dokonohemi, po. Ene, a thashtu pare se parlamenti është... Dhe të bëjmë në terma kualitativ. Jo në terma kuantitativ. Sa deputet kuantitativ. Ama ju nuk... Në terma kualitativ. Sa përket mu, parlamenti maqenis mu të kete 15 deputet shqiptar, është i vetëm institucion që ka modalitete të mbrojtjes mbajorizimit. A e kom gabim?
A kom gabim? As pak se I vetëm parlamenti ka mos majorizim. Unë pares them se qeveria nuk ka mehanizëm mos majorizimi, një nuk lejoni ta finalizoj. Marveshte e përgjinës ka dy pika që kanë bëjnë me shqiptarët. Pjesë e bugjetit është pjesë e marveshtes përgjinës. Domethënë, ose pa kundërshtim. Domethënë, ju duhet neve unë nuk e them kush e ka bën. Unë them se është prezente. Edhe është mirë që është prezente. Edhe ju neve qytetarëve kur na drejtoheni duhet na tregoni se çatë që është pjesë e asaj marveshtje, si do ta materializoni. E dyta, a ka një tendencë shumë të keqe, maqoni që shqiptarët gjatë procesit institucionalizimit të vetë ta humbin orientimin ekonomik e zhvillimor të vetin. E humbin. Se nuk është zhvillim ekonomik, ai zhvillim ekonomik që nuk kupton investimin në infrastruktur ose punësim në administratë. Zhvillimi ekonomik shqiptarët e kanë pas qartë edhe para 35 vjetë me një sistem komunist. Po e kanë ditë se zhvillimi ekonomik nuk kupton zhvillimin e pjesës prodhuese, jo prej pjesës administrative. Po edhe për atë temë nuk latko që tu pisim se si... Jo, do të bisedojmë edhe për atë. Ja, nëse kalojmë për të çështja ekonomisë, letemi, si mendon Partia Demokratike Shqiptare? Nuk mund, veç të them, nuk mund çështje të thjeshtohen ashtu. Edhe unë nuk pis, tash si pjesë e shoqërisë civile. Kemi barazi ekonomike, bile edhe në bashkëqeverisje ka modalitet vetos. A vlen ajo në gjyqësor? Si do të... Ne kishim një rast ku përfaqësuesi i organizatës që unë prezantoj i është thirrë policia pse ka kërkuar të përdore gjuhë me përmbarosin. Ku është qeverisja aty? Do me thonë, sistemi shtetënor ka disa sfera. Nuk është vetëm në kryetari. Në nivelin e urgjensës, apo? Jo, ne jemi apsë, ama ne jemi që 25 vjetë në nivelin e urgjensës. Po, unë du të apisë këtë, se kjo mu më interesonë. Si do të realizohet bashkë qeverisja? Ti bërë pyqet. U shumë për pyqet. A ma shkëmbo, kjo është pyqet e parë. Si do të realizohet bashkë qeverisja? A mendoni se modeli i ministrave dveçantë për sfera konkrete? Se ne edhe me partnerët ndërkombëtarë tonën nuk mund të justifikojmë të tema e bujqësisë, po të tema e kulturës, të tema e punës dhe politikës sociale, të tema e finansave, të tema e arsimit, shëndetësis, mund të justifikohen. Se realisht besoj se mund të justifikohen, se ka nevoj për mekanizma mbrojtës. Si do të realizohet ajo? E dyta, si do të realizohet dekriminalizimi shtetit, se ne, ma që një thashun ju, këtë kini edhe barazi etnike, nëse gjyqësori është i kapët prej ekzekutivit. Se nuk vlen ligje aty. Të këtë bje ligje, kur ligjet nuk implementohen. Dhe atë punë ne kemi pas problem si qëtarë. Edhe e treta, ku jonë vizionet tuja, kjo vlen për të dy partit politike, si zhvillohet ekonomia e shqiptarëve. Se ne aty kemi pre një populli cili ka qenë afarist para 20 vjetës, kemi ngec edhe imi drejtu vetëm u drejtojemi punësimit si qështje sociale. Në marveshën e Ohrit punësimit përfaqësimi adekuat, as pak nuk ka qenë, këtë din edhe lideri i juj, nuk ka qenë as pak qështje sociale. Ajo ka qenë qështje e afrimit institucioneve me qytetarët shqiptarë. Ne nuk duhet të insistojmë të ketë 25 ose 27% shqiptarët që të marrin rroga. Se administrata asnjëherë nuk është, si të them, lulëzimi ekonomik. Po duhet të insistojmë të jenë atje që ne të ngjejmë ato institucione si tonat. Pa ajo nuk bëhet edhe pa gjyqësor. Çfarë më intereson? Okej. Faleminderit. Do të thonë, nuk do t'i kthehemi bashkëqeverisjes. Ne e dham definimin me vetë topik. Ju përgjigjeni këtyre pyetjeve sepse edhe koha nuk na premton. Mirë, qeverisja matet përmes indikatorëve të qeverisjes botënore, World Governance Indicators, që i raporton Banka Botërore. Është indeksi i korrupsionit, indeksi i efektivitetit qeveritar, indeksi i do me thonë, i efektivitetit qeveritar, indeksi i zërit të medjave, dhe shumë indekse që matin një mirë qeverisjen. Këto indekse raportojnë vlera që shpjegojnë për këtë qeverisje, për Maqedoninë. Po t'i krasojmë këto indekse, me indekset e shteteve të Balkanit përëndimor, ne jemi më keqë. Dhe kjo është si rezultati këtë qeverisjes disa vjeçare. Dhe këto duhet përmirsohen. Çështjet emergjente që janë të përfshirë në platformën tonë, në dimenzionin ekonomik, janë amnestia fiskale, një, edhe kemi përfshirë dhe taksën progresive e cila duhet jetë përkoshme. Amnestia fiskale nënkupton që
të amnestohen të gjithë detyruesit tatimor ndaj organeve fiskale për çështjet e kamat vonesave, për çështjet e vonesave që janë të dënuara pa të drejtë. Dhe të pezullohet aktiviteti i përmbaruzve për një kohë të shkurtër. Një anari vetëm do të pezullohet sepse është arritur liç. Pastaj të kualifikohet, punë parë që duhet bëhet njerëz të kualifikohen arsyet e paraqitjes së evazionit fiskal, sepse shqiptarët kanë marrë pjesë në evazion fiskal si rezultat i faktit sepse nuk kanë qenë të trajtuar me masa lehtësuese fiskale bizneset dhe nuk kanë qenë të trajtuar me subvencione firma të ndryshme bujqësore në nivelin që mirë trajtohen firmat bujqësore maqedonase. E kështu me radhë. Do të thonë këtu kemi një disproporcion. Duhet gjithashtu të specifikohen gjitha llojet e taksave që duhet përfshihen në politikën amnestisë fiskale. Duhet gjithashtu ne parashojmë se shumë analistë thonë ku do t'i merrni gjithë këto para. Nuk janë shumë, nuk është shumë maramendse e parash. Amnestia fiskale nënkupton që të paguhen penalitetet nga buxheti i shtetit. Penalitetet që lidhen me mos pagesën e taksave. Parat ku do t'i marrim? Kemi dy opsione. Një është taksë në burim për kthimin e kapitalit të palegalizuar. Ne kemi vlerësimet tona, po janë edhe vlerësimet e Bankës Botërore, se kapitali i Maqedonisë jashtë territorit të Maqedonisë vlerësohet diku 5 miliardë euro. 5 miliardë euro është një buxhet, ishte 20% i buxhetit. Në qoftë se ato para hyjnë me një taksë mburim 3%, ne kemi vlerësuar se sigurohen thyra buxhetore që janë 150 milion euro. 1/3 nga ky fond, 150 milion euro, faktikisht mund të financohet politika amnestisë fiskale. Politika amnestisë fiskale mund të jetë sa 1/3 e këtij fondi, diku 60-70 milion euro. Gjithashtu kemi para pa edhe taksën progresive, që do të jetë e përkohshme. Taksa progresive është politike majtë, pajtohemi, mirë po, ne duhet pajtohemi edhe me një gjë tjetër. Do me thonë, privatizimi është bë i një anshëm në Maqedoni. Pronar të aseteve të ekonomisë publike të ish sistemit në emër të privatizimit për momentin janë kryesisht kapitalistë maqedonasë. Dhe taksa progresive nënkupton reduktim të fitimeve të pamerituara të kapitalistëve maqedonasë, të cilët kanë privatizuar ekonominë publike. Dhe kjo taksë progresive do të siguroj shumë më maramend se të hyrash buxhetore për buxhetin e shtetit, të cilët i cili buxhet do t'i pastroj gjitha vrimat dhe gjitha problemet që lidhen me koston e politikës amnestisë fiskale. Taksa progresive gjithashtu është edhe politikisht e arsyeshme. Ne jemi parti politike gjatë, mirë po taksa progresive është një politike majtë, pajtohemi me këtë. Shumë qeveri të majta e kanë aplikuar taksën progresive, mirë po ne duhet pajtohemi me një realitet tjetër. Kapitalizmi është në anën maqedonase, ndërsa shqiptarët janë në nivelin social, ekonomik. Dhe taksa progresive faktikisht mbron nivelin social të nivelin shtresat sociale, eliminon çështjet e pabarazisë ekonomike në mes shtresave kapitaliste dhe shtresave sociale. Si do zgjidhet problemi i bizneseve shqiptare të cilët nuk pajtohen me këtë taksë? Kemi para pa masa tjera lehtësuese fiskale. Më shumë do të subvencionohen ata biznese, për shembull, kemi para pa në qoftë se bizneset shqiptare reinvestojnë profitin e tyre, nuk do të kenë taksa shtesë, do të thonë në profit. E kështu me radhë. Janë një sër masash në emër të paketës fiskale që ne kemi propozuar si Partia Demokratike Shqiptare, që në një rënan mbron biznesin shqiptar, duke e ekuilibru këtë biznes me nivelin e politikave që bëhen në emër të sjelljes e investimeve të UE direkte, dhe në anën tjetër mbron shtresën sociale të shqiptarëve. Ju lutem, si rezultati këtë qeverisjes ekonomike, si rezultati mungesës e platformës së sakt ekonomike të Bashkimit Demokratik për Integrim për 14 vit, për 14 vite. Qytetet shqiptare janë getoizuar. Dikur Tetova, Gostivari, Dibra, Kërçova, Struga kanë pas standard ekonomik, ndërsa tani s'kan. Po të shkojmë në zyrat rajonale të Ministrisë Punës dhe Politikës Sociale, ne do të shohim se shumica absolute janë shqiptarë që janë participant në fondet buxhetore të që lidhen me çështjet sociale. Do thotë, po të shkoni në zyrën rajonale të Ministrisë Punës Politikës Sociale në Tetovë dhe në Gostivar, do të shihni se sa aplikant ka që marrin shtesa sociale në emër të varfërisë. Do të thonë, shqiptarët një pjesë dërmuese nuk arrin të sigurojnë pragun e minimumit jetik që do të siguroj konsumatorit një jetë me standard normal. Dhe në thënë, kjo është ajo që ne propozojmë në kuadrë të politikës amnestisë fiskale, që njërë në anë mbron
shtresën sociale të shqiptarëve, në anën tjetër subvencionon pronarët shqiptar të kapitalit, të cilët e kanë bërë me gjers dhe nuk e kanë privatizuar kapitalin e ekonomisë publike të maqedonazëve. Dhe gjithashtu është një politikë që me vlerësimet tona dhe me argumentimet tona racionale shkencore kemi ardhur në përfundim se siguron edhe thyra buxhetore shtesë. Ju lutem, taksa mburim për 5 miliard euro kapital, ne nuk do themi se për shembull 3% që është 150 milion. Ne nuk themi që gjitha me si rezultati fakti se ne kemi një politikë të taksës në burim, gjithaj kapital do të hyjë brenda. S'paku 50% që të hyje, zgjidhet gjithë problemi. Me thonë, ne shohim probleme evidente me buxhetin e shtetit. Po marrje të larta, të cilët detyrimisht shpihen në deficite fiskale, deficitet fiskale mbi 3% që ne lejuar sipas kritereve të Maastricht, shpihen në deficite buxhetore dhe këto deficite buxhetore i afrohen 60%-shit, që kriteret e Maastricht thonë për shtetet në tranzicion duhet shkosh deri në 50%. Ne kemi të kaluar 50%, jemi afër 50%-shit, do të thonë 47%. Është emergjente për Maqedoninë. Ka për pjesën ekonomike, çfarë zgjidhje ofron platforma e Bashkimit Demokratik për Integrim? Jo rollher. Bashkimi Demokratik për Integrim është kritikuar në një segment, ta quajmë, të zhvillimit ekonomik. Ajo kishte të bëjë me zonat e lira ekonomike, industriale, kështu me radhë. Si që dini, edhe në programin ton, edhe në platformën ton, bashkëvendosim të ardhmen, 2020, janë para pa zhvillimi më të tjeshëm i zonave të lira ekonomike dhe industriale. Zona të lirë ekonomike kemi në Kërçov, kemi në Struk, kemi në Tetov. Tash së fundmi me vendim qeverisë, zona e lirë ekonomike është themeluar edhe në Likov, në komunën e Likovës. Ajo që ka vlenë potencohet, këto i shohim si mundësi për zhvillim ekonomik, rritje të investimeve, ulje papunësis, hapje vendeve të reja të punës kuptohet, dhe përmirësimi standardit jetësor. Vetëm një fakt që t'jemi konkret, e mos të tingëlloj teorik, para juve dhe para gjithë opinionit, vetëm në zonën e lirë ekonomike në Tetov, jeni dëshmitar se është ka filluar me punë gjigandi Amerikan Lear. Fillimisht, vetëm numri i punësuve në gjigandin Amerikan Lear është 500. Projekcionet për angazhim të fuqisë punëtore arrjedhen nga 2500 deri në 3000 punëtor. Me këtë shifër, kjo shifër e tejkalon gjithë numrin e fuqisë punëtore të angazhuar që 15 vite në zonën e lirë ekonomike të Shkupit. Pra, investitor të tillë kemi edhe në zonën e lirë të Kërçovës, edhe në zonën e Strugës. Tash, detyre Bashkimit Demokratik për Integrim, po dhe detyre çdo partije politike, të krijoj kushte për tërheqje të investitorëve. Të krijoj kushte edhe infrastrukturore, edhe politike, edhe standarde të cilat do të jenë atraktive për investitorët. Ne këtë e bëm. Dhe kjo po funksionon, të gjithë jemi dëshmitar për se ka filluar me punë gjigandi Lear. Po, në zonën e lirë ekonomike. Të cilën e kemi themeluar ne në 2007. Ju keni bërë shumë punë. Pas një ligj nuk e keni miratu, edhe popullet e di për dështimet, e di për këtë qeverisin në komunën e Tetovës dhe ju ka dënu me vote, edhe atë vetëmën komunë që e keni pas, edhe ajo atë e kanë humë. Ta shkanë komunën e Studeniqanit se përmendit pash mirë qeverisin. Falë votave, anblok të Maqedonasve, ju fitut komunën e Tetovës. Zbashku SDS-i, Vëmëroja, ju përkraj, edhe bashkësit tjera etnike, ju përkran të tofë, da ju fitur komunën e të tofës. Lejoni se... Merni rezultate shifni. Lejoni, vetëm... Ne s'kemi asë një votë Maqedonasë, do së dirigjetë. Zoti Dauti, ju e dini vetë mirë se ka pasë video registrim, ku Zoti Begjeti i bën thire Maqedonasëve dhe komunitetive tjera jo shqiptarë për të mos të votojnë për komandantin Ali Ahmeti. Me video registrim ju e kini, tash ju më thoni se me votët Maqedonasëve është bë zonja të utë arifi. Oke, e kanë komunën e Studenit Qanë, e dim se në qfarë gjendjet mjerushme është. Edhe për kundër kësa, ne si qeveri, komunën e Studenit Qanët, e kemi fut në teritorin i cili, të komunëve cilët do të
konkuroj me projekte caktume në cross-border cooperation me Republikën e Serbisë. Edhe pse është komun që drejtohet nga Partia Demokratike Shqiptare me të vetmën arsye duke po keq menaxhimin që është bë nga kuadri Partisë Demokratike Shqiptare. Po nuk po hi. Unë shoh se rrugë ndërton vetëm studenicën, shoh se diku tjetër. Ku ishim te pyetja juaj? Te gjyqësori, dekriminalizimi i shtetit e kështu me radhë. Ajo ishte pyetja konkrete dhe dëshiroj përgjigjem në atë pyetjen tuaj konkret. Po Republika e Maqedonisë kohëve të fundit, jemi të gjithë dëshmitarë se kanë dalë në pa problemet mëdha, po probleme serioze, të cilët rezultuan edhe me këtë krizë politike të cilën e kemi. Gjitha edhe në kuadrë të kriterëve politike në raportin e Komisionit Evropian për Maqedoninë për vitin 2016, jenë nëtuar, jenë evidentuar dhe parashihen rekomandime, parashihen vërejtje, parashihen edhe sugjerime, edhe në kuadrë të kriterëve politike përshirë këtu edhe gjyqësori. Pra, jemi të vedishëm se balafaqohemi si shtetë, balafaqohemi si shoqëri me problemet rëndësishme, po ajo që ka është e rëndësishme, pas këtyre zgjedhjeve, qeveria e cila do të formohet, të angazhohet seriozisht për zbatimin e reformave të cilat do të krijojnë standarde ndërkombëtare, standarde të larta edhe në gjyqësor, po edhe në kuadër të elementeve tjera, në kuadër të kriterieve politike. Veçanërisht, edhe në raportin e Komisionit Evropian, flitet për procedurën disiplinore ndaj gjykatësve, po flitet edhe për përmirësimin e gjendjes në aspekt të performancës dhe transparencës në gjyqësor. Po ashtu janë të rëndësishme në kuadër të kriterëve politike për të klasin, po ashtu janë të rëndësishme edhe reforma në administratën publikë, liria e shprehjes dhe mediumit, marrëdhëniet ndëretnike. Si rezultat i asaj, i angazhimit të Zotit Ahmeti, se Partia Demokratike Shqiptare edhe publikisht ka thënë se as pak nuk parashihet interesi i shqiptarëve, Zoti Ahmeti nuk ka biseduar për kërkesat e shqiptarëve gjatë dialogut politik që është zhvilluar në mes katër partive politike. Sot, në raportin e Komisionit Evropian, decisivisht, shprehimisht, përmendet analiza e marrëveshjes së Ohrit, si çështje e cila duhet të kompletohet pas formimit qeverisë së re. Analiza e marrëveshjes së Ohrit, zoti Musliu, do të thonë ishte produkt analizave. Ishte produkt i mos mund të ju keni legitimitet për të bërë analiza apo çfarë? Ishte produkt i bisedimeve politike. Zoti thashë që tha se as pak nuk është biseduar për çështje ti tregon çfarë thosh ti, le zoti të thashë. Shqiptar. Ti je me mua këtu edhe flet tregon çfarë thosh. Po flasim për qendrimet politike. Pra analiza e marrëveshjes së Ohrit është përposht një analizë kualitative edhe për analizë kuantitative. Zoti Dauti, ju lutem të përmbajeni, të keni durim, jo, të jeni më shumë parlamentar, edhe të më dëgjoni. Se sot, kur në raportin e Komisionit Evropian përmendet analiza e marrëveshjes së Ohrit, të cilën ju e mohuat, ndërsa ajo analizë është bërë me angazhim të ekspertëve ndërkombëtar të Institutit për Paqe me Seli në Hak, në kryet së cilës është Peter Fejt, nuk e kanë bërë shqiptar. Do ta glorifikojmë në këtë? Po, të bëjmë të madhe shumë. Po, normalisht se duhet sa ajo analizë jep rekomandime, jep orientime, sugjerime se çka duhet bëhet në të ardhmen për të përmirësuar kualitativisht. Jo, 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 jo. Zbatimin në praktik të vetë marrëveshjes së Ohrit. Debati konvergjon në atëre, elemente folklorike në lutëve. Jemi në minutat e fundit, jemi në minutat e fundit të këtij debati. Zoti Musliu, pare se t'ju jap fjalën përmbyllëse dy oponentëve politik. Sa janë reale këto ide, sepse fushata është një garë ideve, kuptohet, ku prezentohen kandidatët sa ato do të jenë të afërt në një legjislativ të arshëm, ekzekutiv. Ti fusin të gjitha pikat, kërkesat e platformave tyre për t'u implementuar, domethënë. Sa janë reale këto kërkesa? Që unë mendoj se ata duhet elaborohen. Ne do të bëjmë dhe debatet të tjera kuptohet, me një debat si qytetar do duhet na mundsohet që të pyesim edhe të na elaborojnë. Domthonë jo atë wish list, po të elaborohet ajo që i premtohet. Është një shitet të ne një filozofi se politikanët e kanë si hobit premtojnë,
Po jo tim, ne, nuk është norma jo. Në Evropë nuk është e norma. Kanë përgjegjësi për gjithat që e premtojnë, unë mendoj se do të jetë mbulur më mirë si me mediat, edhe gjithë ato premtime që do të bëjnë, edhe të kërkojnë përgjegjësi edhe që të realizojnë. Formati do të duhet neve të na mundsohet që të pyesim. Unë e kuptoj nevojën për luftë politike, edhe ajo është pjesë e jetës politike. Po elaborimi nuk është vetëm me negim. Elaborimi është me sqarim. Pyes, këtë duhet të më sqarosh. Jo, unë tash nuk ka në obligim ato. Ajo është pjesë e luftës politike që atë duhet në nabindin. Në bindja shkon me elaborim. Unë mendoj se nuk ka gjë që nuk është e bashme në këtë mëngjeni, po duhet në elaborohet se si. A nuk bëhet ajo me anashkalim, me ekskluzivitet, po bëhet me bashkëpunim. Edhe vetë fakti se marrëveshjen e Prishtinës e keni nënshkruar gjithë, a tregon se ka nevojë për bashkëpunim. E tash, ne mund t'i analizojmë gjithë kampanjat, gjithë subjekteve politike. Ne në lojë kemi edhe oferta tjera, edhe ato duhet të elaborohet. Ne nuk dhe të lojmë asë një ofertë e cila ofrohet, mos elaborohet. Spaku është obligim politike dhe moral i politikave të në elaborohet. Nëse e bëhet mënyrë të mirë, nëse janë elokvent, a i do tjetë ma binë se për gjithetarët. Po ne do të tentojmë, anglisht i thënë të scrutinize, gjithdo që është të shtrydhim që ma mirë sëqarohet. Nëse sëqarohet mirë, janë gjithetarët që do të vendosin këtu mundet subjektet politike dhe luft të bëjmë. Po prapë gjithetarët janë ato që vendosin. Pra ne une rekomandoj një politik pak ma të paqme, thash, të pala Maqedonia do tjetë edhe ma agresive, ma të paqme me qëllim që ne të arim të thelbi i përgjigjes. Ajo që na intereson, të na i tregoni. Nëse së na i tregoni, është drita juj, ju mund të edhe asgjo mos tregoni. Po mendoj se e nuk do të kjetë refleksion të mirë. Atere, si pyetje e fundit për të dy bashkëbiseduesit, pra nëse ka 2-3 minuta në mundësisht të rrumbullaksonin, do me thonë, nëse subjekti juaj, le të themi, zotë Ademi, bëhet pjesë koalicionit të ri qeveritar, hipotetikisht po e marim tani gjithë këta, a do të pranoni të bëni koalicion me një parti politike Maqedona, se cila nuk do t'i përfshi të gjitha pikat e juaj që keni në platformë? Po apo jo? Të gjithë jemi dëshmitar, se prej se Bashkimi Demokratik për Integrim është në qeverisje, pas asaj qeverisje të pa drejt, pa legitimitetin e poplit PDSH-s më vitin 2006-2008, programi parazgjedhor i BDI-s është edhe program qeveritar. Kjo është e faktuar dhe dëshmuar dhe gjithë ne, kur pas këti emisioni, edhe mund të verifikoj. Qytetarët më së miri e din se kush sa ofron dhe sa realizon. Qytetarët më së miri din të bëjnë dalimin edhe të shpërblejnë me votën e tyre atë opcion politik i cili ka bërë më shumë për ta. Ne jemi një ko gjatë në institucionet e vendit tonë, dhe përfshirja jonë, pjesmarja jonë në qeveri, përfshirja jonë dhe pjesmarja jonë në kuvend, do të ndihmoj që të materializohet ky program politik, të cilin edhe platformë parazgjedhore, të cilin sot edhe publikisht e kemi shpëndar me mbarë opinionin. Ne jemi të interesuar për një Maqedoni të prosperuar, për një Maqedoni të orientuar qartazi në aspiratet e saja për të qenë pjesë strukturave euroatlantike, për një Maqedoni me barazi të plot ndëretnike. Ky është mandat i barazis, ky është mandat i rrumbullaksimit të gjitha atyre të çështjeve të cilet burojnë nga marrëveshja e orit dhe që i bën shqiptarët të marrin hisën e vetë që edhe u përket. Po, ne jemi të hapur për të zhvilluar negociata, për të bashkëpunuar me çdo parti politike, po gjithsesi ne mbajmë llogari për përcaktimet tona programore, për objektivat tona, me të cilët e ftojmë edhe popullin, e ftojmë edhe qytetarin, e ftojmë edhe votuesin, që të na bëhet partner, që të na bëhet aliat, që së bashku të realizojmë atë. Sa më i fuqishëm të jetë Bashkimi Demokratik për Integrim, aq më reprezent do të jenë shqiptarët në institucionet e vendit. Unë si çdo herë pres që të konfirmohet
të rikonfirmohet, më mjetë të themi, legitimiteti për Zotin Ahmeti dhe për vetë bashkimin demokratik për integrim, dhe në këtë mënyrë të kapitalizojmë të gjitha ato synime dhe objektiva të cilet edhe i prezentojmë para opinionit. Vetëm gjatë kohës, sa kabineti i ri qeveritar është në qeverisje, ne kemi institucionalizuar dhe ka filluar me punë Universiteti Nën Teresa, për të njëjtin universitet, mbi 80 punësime kemi paraparë dhe janë realizuar për personelin akademik. Për Universitetin e Tetovës, dy fakultete treja ku punojmë edhe unë edhe Zoti Dauti, fakulteti pedagogik, fakulteti i bujqësisë, dhe janë mbi 130 punësime në vetë Universitetin e Tetovës prej sa kabineti i ri qeveritar është aty. Për herë të parë, film i metrazhit gjatë, financohet me burime të shtetit. Universiteti i Tetovës në vitin 2016 ka pasur buxhet 32% më të lartë se sa në vitin 2015. Dhe është universiteti i dytë i ranguar pas Universitetit Shën Kirili dhe Metodi. Ne kemi rrumbullaksuar dhe i kemi dhënë dimenzion multietnik, një projekti monoetnik i cili filloi në kohën e Partisë Demokratike Shqiptare, cilve nuk u interesonte se sa kisha do të ndërtohen në qendër të Shkupit. Kemi vendosur tre figura kyqe shqiptare, për pos vendosjes së Hasan Prishtinës dhe për pos vendosjes së Isa Buletinit, të cilet peshojnë shumë a shumë se sa ato figura të cilet i kanë vendosur Maqedonasit. Sepse njëri është i komunitetit musliman, tjetëri është komunitetit ortodoks, tjetëri është i komunitetit, i treti është i komunitetit katolik, të cilet tregojnë simbolikën, tregojnë unitetin e poplit shqiptar, që duhet demonstrohet edhe në të ardhmen, vetëm të unifikuar, pavarësisht vijave tona etnike, po edhe përcaktimeve politike. Ne kemi me interes, kemi si target të gjithë qytetarët, pavarësisht orientimit të tyre politik, se bëhet fjalë për fatin e njerëzve, bëhet fjalë për ardhmërinë tonë. Ne do të udhtojmë dhe do t'ja prezantojmë platformën tonë. Do të tregojmë edhe mekanizmat konkretisht, se si do t'i realizojmë ato synime, mos jetë vetëm fjalë të vendosura në letrë, po konkretisht, se cilat mekanizma do t'i marrim, vetëm edhe një fjali. Bashkimi demokratik për integrim, banë vullën e gjitha ndryshimeve kushtetuse, banë vullën e gjitha ndryshimeve ligjore në vend, gjatë kohës së qeverisës Partisë Demokratike Shqiptare. 2006 dhe 2008. Unë e japë edhe vlerëzim për popër. Gjatë kohës 2006-2008, edhe një liqë cilën e soli BDI për përdorimin e flamurit kombëtar, në kohën e tyre u abrogua. Erdhëm ne në pushtet, solëm ligjit të tillë, edhe sot flamuri shqiptar përsëri përdoret i lirë në të gjitha institucionet. Me dimensione më të ulta. Dimensionet e flamurit kombëtar i përcakton kushtetutë e Republikës Shqipërisë dhe ne s'kemi drejt ti zvogloj. Ato dimensione, në ato dimensione vendoset dhe përdoret në të shqiptar. Fjales edhe nuk jo, urnoni. Maksimumi politik i Partisë Demokratike Shqiptare nuk është pushteti. Mirë po, shtetëbërja e Maqedonisë me elementet theksuara shqiptare. Dhe në kuadër të kësaj formule, dhe në kuadër të kësaj hipoteze që unë thash, ne mund të prejudikojmë për situata politike të llojeve të ndryshme që mund të ndodhin. Dhe në kuadër të kësaj, unë them, Partia Demokratike Shqiptare duhet të dënohet me përgjegjësi politike të merë legitimitetin dhe mandatin nga populli. Ndërsa kapaciteti politik dhe shtetë formuesi një kombi, një populli, matet me dënimin e këtë qeverisjes. Dënimi i këtë qeverisjes nënkupton rehabilitim të faktorit politik shqiptar në opozit, në mënyrë që të reflektoj. Ju lutem, po të referohemi shteteve të botës arabe, ne atje shohim situata jashtëzakonisht kritike. Si rezultat i votimit të këtë qeverisjes, sot situata që ka eskalu. Bashar al-Asadi helm popullit vet, ato vota, helm vota. Të këthemi Maqedonisë. Dhe kjo ndodhi, që ndodhi. Prandaj, unë them që kapaciteti politik dhe kapaciteti demokratik i një populli matet me dënimin e këtë qeverisjes dhe me dënimin e përgjithsisë politike që këtë popull mund të jep opozitës. Dhe ne këtu jemi në
konkurent në tregun politik, dhe tregu politik i jon nuk është gjithë Maqedonia. Prandaj unë nuk mund të flas me terma glorifikus Maqedonia, nuk më intereson çka do të ndodh me Maqedoninë absolutisht, në qoftë se elementi shqiptar nuk është pjesë institucionale e sistemit njëjtë si që është elementi Maqedonas. Ju lutem, Maqedonasit kanë pretendime historike që Maqedoninë ta konsiderojnë si pronë etnike. Ne këtë nuk guxojmë ta lejojmë. Ne këtë nuk guxojmë ta lejojmë. Si pozitë në parlament, si deputet, për të votuar ligje që janë të rëndësishme për popullin shqiptar. Ne, në qoftë se marrim legitimitetin. A do t'jeni të një zëri, do më dhamë të përkrahni njëri tjetrin. Në qoftë se ne marrim legitimitetin e popullin shqiptar, në Maqedoni, ne nuk do të bëjmë qeveri në qoftë se pikat senzitive që lidhen me çështjet etnike nuk bëhen pjesë e plan programit qeveritar në mandatin qeverisës. Dhe në qoftë se ne arrim këtë, ne kërkojmë përkraje edhe nga opozita shqiptare, e cila do të jetë. Gjithashtu, edhe zoti Thaçi ka bërë thirrje disa herë, thirrje publike për debat publik me zotin Ameti. Jam përgjegjësit kryesor për zhvillimin e demokracisë shqiptare në Maqedoni. Prandaj një debat i tillë është më së i nevojshëm. Ajo është çështje më vete, nuk diskutoj aty. Për ato janë mediat. Jo, kam drejt të flas për tin time dhe për atë për kryetarin tim. Zoti Thaçi kam drejt të flet vetë për atë. Po, gjithsesi, mirë po, mund të flas edhe unë në emër të tij. Prandaj unë besoj se kapaciteti demokratik i një populli matet kur dy liderët janë në debat dhe i diskutojnë gjitha çështjet sensitive që lidhen me çështjet etnike. E ripërsëris edhe një herë. Maqedonasit pretendojnë që shtetin ta konsiderojnë pronë etnike. Partia Demokratike Shqiptare, nëse merr legitimitetin e popullit, asnjëherë nuk do të bëhet pjesë e qeverisjes, sepse asnjëherë nuk do të bëhet pjesë e qeverisjes nën supozimin dhe nën kushtet që asnjë pikë e platformës tonë mos bëhet pjesë e plan programit qeveritar. Pa legitimitet, ti fut në qeveri me legitimitet s'po fut. Ti nuk mund të ndryhysh. Atëherë, un këtu më duhet patjetër ta përmbyll debatin sepse një fjalë të fundit e kam, domethënë se kjo është për çështje të kodeksit etik në diskutim. Prandaj un them që është koha e marrëveshjes dhe koha e kontratës së mirëfillt politike mes dy bashkive etnike. Dhe kjo duhet të jetë për një periudhë të konsiderueshme derisa dilemat etnike në shtet të zgjidhen. Marrëveshja politike e Partisë Demokratike Shqiptare garanton inkuadrimin e drejtë dhe integrimin më të sakt në sistemin politik dhe ekonomik të këtij shteti në nivele proporcionale aq sa jemi dhe aq sa paguajmë taksa. Prandaj ne kërkojmë që të jemi bashkëhisetar në këtë shtet. Në qoftë se legjitimohemi me 20 deputet, ose me shumicë absolute në kampin politik shqiptar, ne legjitimitetin e popullit nuk do ta keq përdorim për të formu qeverin për 2 orë dhe për zgjidh problemin e 4 ministrave. Mirë po, do t'i diskutojmë çështjet sensitive. Po, patjetër, ne do të kemi edhe debatet e tjera mrenda kësaj fushate. Unë ju falenderoj për pranin tuaj. Të nderuar shikues, ndërkohë që juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët, ne shihemi sërish debatin e ardhshëm ditën e martë. Mirëmbrëmje.